Okay, në ambientet e jashme të restorantit të zotit Beleri, ditën sotme rreth orës 00:15 minuta është shoqëruar kandidati i koalicionit Bashkëfitojmë së bashku me avokatin e tij, por edhe dy prej antarëve të stafit. Dini, keni informacione çfarë ka ndodhur, si po procedohet, pse kjo ngjarje? Pak pas mesnate, pas një jave deliriumi, gjuh urejtjeje, përçarjeje dhe stigmatizimi nga ana e kryeministrit Rama kundër kandidatit të koalicionit Bashkëfitojmë në Himar, zotit Bejleri, me urdhër dhe me porosit të ti, forca policore, me tër kuptimin e fjales, rëmbyen në qëndër të qytetit dhe shoqëruan për në komisariatin e Vlorës, zotin Bejleri dhe avokatin e ti, të cilët sapo kishin dal nga një dark. Është një akt i pa precedent, i pa shpjegueshëm nga çdo këndvështrim dhe optik demokratik. Është një fenomen i cili ka lidhje vetëm me regjimet totalitare. Thirrja jon është lirimi i menjëhershëm i zotit Bejleri, garantimi i procesit zgjedhor, i votës së qytetarëve dhe heqja dorë një herë mirë nga zoti Rama, nga intimidimi i qytetarëve dhe nga përpjekja për të tjetërsuar vullnetin e sovranit. Kemi paralajmëruar si Parti Bashkimi për të Drejtat e Njeriut me deklaratën tonë të pardjeshme dhe dëshirojmë përsëri edhe sot të drejtohemi medjave, të jem të pranishme me qëllim që të kemi një proces transparent, një proces i cili do të respektoj vullnetin e sovranit. U drejtohemi për fajksuesve të komunitetit ndërkombëtar, për monitorim të gjithë ditëshëm të qendrave të votimit dhe të KZAZ-s Bashki Himar, sepse vetëm kështu do t'i priten shanset kryeministrit Rama, i cili ka vënë objektiv të ti strategjik në shërbim të interesave të ti klienteliste në implementim gjatë gjithë viteve të fundit në dëm të pronave të Himarës, me qëllim që të garantohet procesi dhe shmangja me çdo kusht e manipulimit të tentuar nga zoti Rama. Zoti Bejleri duhet të lirohet me një herë, duhet që ti lejohet të ushtroj si çdo qytetar i lirë, si çdo qytetar pa probleme me ligjin, si që është të vazhdoj aktivitetin e ti si të gjithë kandidatët e tjerë dhe të kurorëzoj fitoren që është e dukshme dhe e prekshme në çdo familje dhe në çdo komunitet të Bashkisë Himar. Me sa duket ishte një ngjarje palajmëruar, zoti Rama ka sulmuar shumë herë ditë të fundit, ndërsa sot të pak të në orën 18:30 është edhe mitingu për mbyllës i fushatës. Mendoni se është bërë engas për pengimin e mitingut që do të zhvillohet, që do të jetë më i madhi sipas deklaratave në historinë e Himarës, dhe çfarë do të ndodhë nëse zoti Bejleri, le themi, nuk arrin që të dalë apo ta lirojnë apo ta mbajnë me qëllim në anë? Edhe një herë tjetër dëshirojmë të shprehim neverin ton për akte të tilla policore në kulmin e fushatës zgjedhore, pa artikulime të qarta ligjore. Dëshirojmë që të shprehim me forcë dënimin ton, vendosmërinë dhe gjakftoqësinë ton për të shkuar deri në fund procesit zgjedhor, për të garantuar fitoren. Çdo aktivitet i nesër deri në përmbylljen e fushatës me mitingun madhështor do të zhvillohen normalisht. I drejtohem edhe njerë komunitetit ndërkombëtar të ndërhiji në mënyrë imediate që zoti Bejleri të kthehet në aktivitetin e vetë, të ushtroj të drejtat e ti dhe komuniteti himariot të pushoj së qëni nën sistemin diskriminus të zotit Rama, si që ka qënë gjatë gjithë viteve të fundit në vazhdimësi. Poshtë komunizmi.